Mirëmbrëma. I nderuar kryeministër, të fortë nderuar përfaqësues të komuniteteve të besimeve fetare, të dashur të pranishëm. Kanë kaluar 100 vjet që nga themelimi i Bibliotekës Kombëtare, një prej institucioneve kulturore më të rëndësishme të Shqipërisë. Institucioni i parë shtetëror, publik dhe laik në fushën e kulturës, një nga ato institucione që të lidhte me botën dhe atëherë ku shqiptarët ishin tërësisht të izoluar. Në këtë jubile të rëndësishëm, qendra për hapje dhe dialog, në bashkëpunim me Bibliotekën Kombëtare të Shqipërisë, zbulojnë përpara publikut një korpus libror të pasur për promovimin e thesareve të bibliotekës, si inkunabula, antikuar, ndërshkrime, veprat albanologëve të spikatur e shumë të tjera. Janë kryesisht vepra nga autor të huaj, por nuk mungojnë dhe veprat e autorëve shqiptar dhe atyre arbëresh. Kjo ekspozit në miratur e thesareve të pasbuluara deri më sot, nis nga zakonet, traditat, mënyrat e jetesës, besimi, historia e gjeografia, të shprehura në dokumente do shkrime që datojnë nga viti 1473, libri më i vjetër në Bibliotekën Kombëtare, e deri te do shkrimet orientale me vlera të ralla e përmbajtje fetare, juridike e historike. Njohja kështu nis nga kultura. Një kulturë që dëshmon pasurinë e një vendi, pa i dhënë ngjyra të përkohshme, por duke ruajtur dhe promovuar për vlerat e përhershme. Si për të përligjur konceptin se qytetërimi nuk mund të ndërtohet me kështjella të mbyllura, nuk mund të kuptohet pa shkëmbime, ndikime, dialog, marrëdhënie dhe shtresëzime kulturash. Biblioteka Kombëtare dëshmon sot në 100 vjet të krijimit se ne ishim dhe jemi banorë të një vendi ku ka gjurmë të rëndësishme shkrimi të qytetërimeve të hershme, që nga i Ilir, Helen, Romak apo Islam. Jemi pjesëmarrës në ndërtimin e vlerave të përbashkëta të qytetërimit evropian. Është pikërisht ky stof i hershëm i thurur së bashku që bëhet baza e të ardhmes sonë. Një shkuar që ndërton të ardhmen. Janë pikërisht librat, studimi i së shkuarës dhe historisë që na bëjnë të kuptojmë se bota ka kaluar ditë më të errëta se këto që po kalojmë sot, e që për ditë na duket sikur po prekim fundin. Në fakt jo, pikërisht dia dhe historia na japin shkas të besojmë që ditë më të bukura do të jetojmë. Ta shfrytëzojmë sa të mundemi këtë mundësi që na jepet të gjithëve për të pasuruar veten dhe të ardhmen e fëmijëve tanë. Në botën e teknologjisë e digitalizimit, ku dhe pse shtohen rrjetet sociale, thellohet vetmia masive, është zgjuarësi ta shfrytëzojmë aftësinë komunikuese të Bibliotekës Kombëtare, institucionit themeltar në dobi të librit dhe leximit. Në fund dua të falenderoj pa mas Piron, drejtorin e Bibliotekës Kombëtare, pasi fal punës dhe përkushtimit titanik të tij dhe punojësve të palodhura të bibliotekës, të cilat si bletë punëtore për 3 muaj kanë punuar për realizimin e ekspozitës, magjia që nga sonte do të zbuloni në kod, jam e bindur që do të mbetet e pashlyeshme në memorien tuaj. I nderuar zoti kryeministër, nderuara zonja Margariti, të nderuar të pranishëm, faleminderit për ardhjen. Biblioteka Kombëtare mbushin 100 vjet, është institucioni më i vjetër, institucionet kulturor në vend, institucioni parë kulturor i krijuar nga Kongresi i Lushnjës, ka qeveria Kongresi i Lushnjës. Lindi si një bibliotekë modeste, fillimisht e vetëm 3.000 vëllime, sot ka 1.150.000, por unë s'kam dërmën të flasë gjatë për këtë pjesë, sepse në të kushtojmë një konferencë të veçantë historiku të trashtë të koleksionit tonë. Por do të flasë më shumë për këtë bibliotekë, këtë ekspozit që është dhe ngjarja kryesore e këtij viti jubilar. Është pa dyshim më e madhi organizuar në një nga bibliotekë kombëtare, janë ekspozuar rreth 800 libra e dorëshkrime, por njëkohësisht është krejt e veçantë. Detyra primare e çdo biblioteke kombëtare në botë është të mbledhë dhe të ruaj trashëgiminë e shkruar kombëtare, kujtesën kombëtare. Ndaj edhe kjo bibliotekë, kjo ekspozit fillon pikërisht me pavionin kushtuar se trashëgimia. Por në fakt, kjo pjesë e ekspozitës dhe vetëm 25% e saj.
Pjesa tjetër e saj përbëhet nga libra e dorëshkrimeve, të cilat ekspozohen për herë të parë dhe që përbëjnë dhe surprizën e saj. Sepse më duhet të them që ndër objektivat e kësaj ekspozite është pikërisht që të surprizoj. Jam e bindur të shumicë për jush të mbeten surprizuar kur të shohin atë thesar që ruhet në bibliotekën kombëtare, i cili njet pak në mos as pak. Ashtu siç u surprizova edhe unë kur para një viti mora detyrën e drejtorit dhe zbulova se thellë në podrumet e bibliotekës kombëtare rinte fshjeur një pasuri e jashtëzakonshme. Një pasuri që duhet na bëjë të ndihemi krenar që kemi, sepse s'ka si të mos ndihesh krenar kur zbulon se një bibliotekë e një vendi kaq të vogël si Shqipëria ka disa prej botimeve të para të bëra në Evropën e rilindjes të autorëve greko-romak, për shembull veprat e Aristotelit në greqisht e latinisht, e krahas tyre dhe një dorëshkrim të po Aristotelit në arabisht, e krahas tij Sofokliun, Demostenin, Strabonin, Plinin, Ciceronin, Eskilin e kështu me radhë, të gjitha këto pjesa më e madhe veprat e 1500-s. Si mund të mos ndjesh krenar kur zbulon se pas kemi një koleksion të jashtëzakonshëm të autorëve bizantin, apo atë koleksion aq të madhe të çmuar të botimeve veneciane, dhe jo pak interes është koleksion ndëshkime orientale, disa prej tyre me vlerë të rallë, ku vlen të veçohet biblioteka Bushatullinëve, me rreth 130 vëllime, një vend veçantë të zonë botimet me natyrë fetare të besimeve fetare kryesore në vend, ku biblioteka ka një koleksion mjaft të pasur me botime të ralla, ku vlen të përmenden një sër biblash të 1500-s, librat Papa Piu të dytë, dhe një koleksion i tërë vepra të San Agostinit. Pjesa më e madhe janë të 1400-1500-s. Pa përmendur koleksionin e të pasur nga rilindja evropiane jo italiane, që tregon që lidhjet me Evropën kanë qenë gjithmonë të thella, për shembull, që nga botimi i parë i Enciklopedisë Diderot, themelusi i iluminizmit me 39 vëllime, veprat e para të Voltairet një numër i madh, të Jean-Jacques Rousseau, të Isaac Newtonit e kështu me radhë. Rreth 70% të veprave të ekspozuara klasifikohen si antikuar, do me thënë janë botime nga 1400-1700. Dhe këtu doja të përmendja fjalët e profesor Kostas Gjakumis, bizantolog i cili do të falenderoj për ndihmën që na dha për të zbërthyer tekstet bizantine dhe post-bizantine, kur pak të koleksion tha, biblioteka juaj, kur të bëjë të njohur këto pasuri që ka, merë një prestigj të ri ndërkombëtar. Librat e vjetër kanë një magji të tyre krejt të veçantë, dhe ajo që unë provova kur e pash atë muri libra shekullor të mbyllur në pararkat metalike ku rrueshin apo të rastra në raftat e plurosur, që e entuziasmi. Por njëkohësisht bindja se kjo pasuri duhet bërë sa më shpejt pronë publikut. Por po ashtu provova një ndjenjë në njëje për ata që e kishin bërë të mundur këtë pasuri që përbën vërtet një surprizë, që e zhvilluan e pasuruan të atë që firuan bibliotekën kombëtare, duke filluar me drejtorët e parë Matilo Goreci e Kalgura Kuqi, e në radhë parë Sotit Kolean, një emër që deri vonë e njëja fare pak, të jemi sinqertë, drejtori saj me jetë gjati para luftës, me emrin në cilët lidhet një pjesë e mire këtyre koleksioneve. Dhe po, pa dyshim, Lumos Kënton, vullin e cilët të e gjeni në shumë prej librave më të vyër. Por, pa dyshim, një ndjenjë nderimi dhe gjithë drejtuesit e tjerë deri te paraqësia ime Persida, e ata qindra punonjës bibliotekës që e bën të mundur që kjo pasuri të ruhet në kohra mjaft të vështira. Sigurisht një ekspozitë shërben për ne edhe si një operacion marketingu, sepse mendoj që biblioteka kombëtare ka nevojë për më shumë vëmendje, dhe jo thjesht nga politika e qeveria, por nga mbar shoqëria. Mendoj se vetë kremtimi i këtij përvjetori do ishte i mangët po mjaftuan vetëm me radhitën e sukseseve pa përmendur problemet e sfidat me cilat përballet biblioteka. Që tani tashmë ka vite që me cilat përballet. Nëse do shihnin vetëm nga e shkuar dhe nga e ardhmja, është e pamjaftueshme. Biblioteka ka nevojë ndryshojë në një sër aspektesh që përgjigjet kërkesave të kohës, ajo s'mund të perceptohet thjesht një muzeum i ngrirë së shkuarës. Çështë e vërteta, kohët e fundit ka pasur një zhvillim të rëndësishëm me shpresë dhënës, për cilët duhet të falenderoj qeverinë, veçanërisht kryeministin Rama, që me sa dihet është nismëtari i projektit madhor, që bëri të mundur përfundimin vetëm pak muaj më parë të mundësive që na jep për të krijuar bibliotekën digjitale, që përbën realisht një revolucion të vërtet në marrëdhëniet me publikun. Me këtë rast, do të falenderoj dhe Akshin, drejtorin Sate Kaçanaj, për bashkëpunimin mjaft frudhënës që kemi patur për disa muaj me radhë për të zgjidhur probleme të vërtet të ndonjëherë të vështira. Shëmbull tjetër në drejtim të ndryshime të realizimit një filozofi apja, që u mendojnë është i domës dëshmëri, ndaj publikut,
është projekti i kthimit bibliotekës së vjetër në një bibliotekë me fonde të hapura, është një bibliotekë në rrugën e Elbasanit ku janë kryesisht bibliotekat e sekuestruara në 45 pas luftës, që janë kanë qenë të grumbulluara, të mbyllura në përthash pesh. Në mendimin e ministres Margariti, jemi në rrugë sipër për ta bërë të hapur dhe që të jetë një vërtet një thesar dhe inkosisht një histori e elitave tona në një farë mënyrë, sepse janë libra të marra nga familjet, shpeshe kanë emrat, po mësë shumë të janë të panjora nga vim, po që kanë qënë pjesë e familjeve shqiptare. Duke përfituar nga prania zotit kryeministrës, mund të rezistoj do të tundimit pa përmëndur një prej problemeve që ne kemi, të cila nuk është thjesht çështja financime, sa është biblioteka e re, por zgjidhja një sërngërçesh burokratike fosile të shëguara e komunizmit që fatkeqësisht janë kthyer në pengesa mallore për një funksionim normal të bibliotekës. Sipas këshillës së vyer të Tomi Frashit, miku Tomi Frashi, që njeh mirë mënyrën e funksionimit të shtetit, ky problem, me sa duket, mund zgjidhet vetëm me një VKM të kryeministrit. Përse është fjala? Biblioteka kombëtare si lejohet këtë llogari bankare në valutën tuaj? Në praktikë do të thotë se asaj si lejohet krye një prefunksion e kryesori ka me ligj të blej libra jashtë shtetit. Kjo zgjat prej shumë dekadash, prej 30 vjeç. Realisht zgjat që kur komunizmi, në atë kohë, duhet të në kohën e Sotir Koles, a i mburet që kishte buxhet që shkith udhëtonte për Evropë për të qëmtuar e bler libra, prandaj kanë ardhur. Në kohën e komunizmit librat blieshin me kujdes të madh çdo libër që të bënte në Shqipëri, pastaj kyçeshin, nuk jepeshin askujt. Tani ne e kemi të pamundur, 30 vjet në Shqipëri nuk hyn dot libra. Tani kjo shkon, problemi është edhe më i thellë sepse një nga mundësitë të mëdha që hapen sot, pjesëmarrja në projekte ndërkombëtare, përfitimi prej tyre, pa një llogari në valutë tuaj është bërë i pamundur. Ndërkohë që kjo të lehtësonte edhe barrën e shtetit mjaft, që bibliotekë kombëtare ne kemi patur mjaft oferta. Dhe problemi shkon pas e bëhet akoma paradoksal që nuk merr dot donacione. Bile është një donacion i ardhur para 3-4 vjeç, një bashkëdhetare nga Amerika rreth 45.000 dollar për bler libra që mbetet i bllokuar në buxhet sepse ne s'na lejohet të kryejmë blerje. Dhe tani çështja është shumë e lehtë se në kohën e Sotir Koles, tani është Amazoni, nuk ka nevojë të bredhesh nëpër Evropë për të bler librat, po i zgjell aty, po është një çështje që duhet zgjidhur dhe që ndoshta mendoj për zgjidhur këtë ndërsh duhet parë dhe vetë statusi i bibliotekës kombëtare. Tani pesë zgjatur më duhet ta mbyll me falënderimet, që janë një domosdoshmëri sepse ishte një punë që zgjati muaj, duke filluar me Tomi Frashin, njeriu me cilën ndajm pasionin për librat, për ndihmën e tij pakursyer për përkatën e kësaj ekspozite, pashtu për Pullon Xhufin, faleminderit Pullon për ndihmën, për Dhurata Shërmin, drejtoreshën e drejtorisë shërbimeve qeveritare që u tregua pakursyer për na vënë dispozicion ekspozitorët e librave, se ne kemi shumë pak vet. Dhe pa dyshim, kjo ekspozitë do të ishte vështirësisht e realizueshme, së paku jo me shkëlqimin e tanishëm, pa gatishmërinë e pakursyer profesionalizmin e kodit, për çka një falënderim të veçantë për Eridanën, faleminderit Eridana, por njëkohësisht edhe Milenën dhe Gentin, kuratorin sa talentuar, aq dhe të pasionuar pas librit. Kam mbetur vërtet impresionuar nga puna e tij. Dhe së fundi, një falënderim të veçantë me që s'është këtu, desha të bëja për zotin Gramoz Ruçi, kryetarin e kuvendit, të cilë kur trakita ndërnë e ti për të kërkuar ndihmë për të botimin e katalogut të ekspozitës, u tregua i gatshëm dhe zgjidhi problemin me njëherë. Dhe një gjë së fundi për të mbyllur, unë mendoj që biblioteka ka nevojë filozofi të re, si pjesa më e madhe e bibliotekave të Evropës, të hapi logjikën e donacioneve. Ne patëm një rast këto ditë, një shqiptar Dibran, që rastësisht erdhi në bibliotekë, pa ekspozitën e Faikonicës, dhe i bjeton në Nairobi në Kenya, do të rregua merri gatshëm dhe na bëri disa dollapë të jashtëzakonshme me gëvendje, që ja fali bibliotekës për vendosur bibliotekën e Faikonicës, që ka pjesë interesante bibliotekën e tij të Bostonit, dhe inkosisht ku janë vendosur detaret e Nopçës. Është një filozofi që duhet nxitur dhe që përbën një domosdoshmëri për të hapur këtë rrugë, sepse dhe kjo bibliotekë të pasuri, nëse i shem me kujdes që shpesh janë donacione që bëjnë shqiptarët jashtë, shqiptarët brenda, tuajt zot bibliotekën ku mund mbahet vetëm me paratë e shtetit. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit drejtor, të nderuar pjesëmarrës. Do marr pak nga koha juaj dhe dua ta filloj me thënien e një burri të urtë që dikur arriti të përsilte në imaginatën e mbar botës përmes një fraze të tij për fytyrimin e parajsës, duke e quajtur
një lloj biblioteke. Ndërsa unë do thoja se biblioteka është një lloj parajse. Madje Bibliotekën Kombëtare të Shqipërisë do ta quaja një re të madhe ëndrash. Madje do ta përfytyroja si një spirale që shkon drejt pafundësisë, e ndërtuar me miliona e miliona sirtar ëndrash. Në këtë katedrale 100 vjeçare, dhe më lejoni ta quaj kështu dhe jo siç jemi mësuar ta quajmë gjithmonë institucionin më i vjetër shqiptar, janë strehuar vërtet ëndrat e shqiptarëve. Ëndrat për të shkruar, për të folur, për të përcjellë në breza gjuhën, për të ushtruar besimin fetar. Ëndrat për të vetë qeverisur, për të shpërthyer zinxhirët e hekurt të izolimit politik e kulturor, dhe për të ndjerë edhe ne pjesë e Europës, jo thjesht si një copëz gjeografike e këtij kontinenti. Këtu janë strehuar gjithashtu dhe ëndrat e shqiptarëve që kanë mbetur në doshkrimet e ideologëve, në dedikime librash të censuruar, të konfiskuar nga biblioteka intelektualësh edhe zotrinsh, të pakt në fakt në kohën e tyre, që kostumin dhe papionin u ndëronin me rrobat e burgut, apo etalonin e dokut komunist. Kur sa po kishte nisur të ngjizej ideja e kësaj ekspozite, ishim së bashku mbi tavolinën e drejtorit, shpletova disa libra të vjetër. Dhe më kujtohet, pjesë e një kolane ishte nënshkruar me një shkrim të bukur, dedikuar një zonjushe. Ndërsa fatin e librave të saj e kishim në duar, në fakt nuk e dinim fatin as të dërguesit edhe as të zonjushës që e kishte shfletuar këtë libër. Dhe unë isha grishur të doja më shumë. Mendoj që të tilla fate, të tilla histori njerëzore, gjurmë të mbivendosura në rrëfime, ruhen dhe fshihen në mira libra në bibliotekën tonë kombëtare, sepse nuk strehohen aty vetëm klasikët e mëdhenj, nobelistët, shkencëtarët, historianët, rilindasit, klerikët, mësuesit, politikanët, grafomonët, diktatorët, agitatorët, por histori njerëzore, të njerëzish real, si ne, të prekshme, por histori dhe të ralla, që mund t'i prekim dhe mund t'i jetojmë sot edhe në përmjet këtyre librave. Dhe mendoj dhe jam e bindur që do mjaftonte edhe kaq pak që çdo kush nga ne të përjetonte grimca kujtese personale që e lidhin me bibliotekën tonë kombëtare. Emocioni besoj i kësaj ekspozite kalon përtej krenarisë kombëtare, sepse lidhet për çdo kënd nga ne shqiptarët këtu prezent me këtë bibliotekë. Sepse ky është një tembull dhe është pjesë e trashëgimisë sonë kulturore, e trashëgimisë sonë në fushën e letrave, por edhe e historisë sonë të njohur, të panjohur, të kombëtares, madje edhe të intimes. Dhe kjo ekspozitë e sotshme është vetëm copëz e kësaj ëndre të madhe që ne mund ta prekim, janë vetëm disa sirtar të asaj spirale që sot po hapen. Për herë të parë, shumë prej tyre dhe si një obligim për kremtimin jo vetëm të një përvjetori, por vazhdimin e një rrëfimi mira vjeçar, që na thot që parajsën pa tjetër e gjejmë tek fjala e shkruar. Kjo fjalë sot ka udhëtuar, vjen tek ne në këtë kremtim. Vjen hapësira të reja, e rigjen vetë vetën këtu, jo në shtëpinë e vetë, në tempullin e qeverisjes. Për të udhëtuar, shpresoj me premtimin ton, drejt një tempulli të ri dhe të merituar, atë të një biblioteke të re kombëtare. Do ishte dashur që ceremonia për kremtimin e këtij 100 vjetori të zhvilloj me përmasa shumë herë më të mëdha, por nuk besoj se do të ekzistonte në të vërtet, në botë, këtu në Shqipëri, një institucion kulturor me të tilla dimensione që vërtet të mund të mbante peshën dhe rëndësin e një kremtimi. Dhe janë të shumë të njerëzit që kanë kontribuar sot për këtë ndalesë dhe kanë vendosur tull pas tulle në këtë tempull emrin e tyre, siç është dhe historia e Shqipërisë në fakt, që është her pas here përshkruar nga fatalitetet, edhe siç është për fat të keq edhe kjo pandemi. Me siguri një pjesë atyre që sot janë ende gjallë meritonin të ishin këtu në radhë të parë, e gjej rastin t'i falenderoj për përkushtimin edhe për punën e tyre në këto kohë të pazakonta. Një pjesë e këtyre librave që ekspozohen sot këtu kanë mbajtur mbi shpinë gërmën R,
kanë qenë libra të ndaluar, të rezervuar. Madje edhe libri i parë shqip Meshari kalonte për ciptazi në tekstet shkollore si të ishte një ngjarje dorës së dytë, vetëm sepse një klerik sillte në shqip fjalën e shenjtë. Biblioteka do të ketë me siguri më shumë për vjetor, madhështor, ashtu siç ajo e meriton, ndonse e gjej tejet simbolike që librat të cilën ndaloheshin me urdhër pikërisht nga kjo ndërtesë të ekspozohen pikërisht këtu brenda sot, duke shënuar një hapje të dyfisht dhe një filozofi të re, siç tha dhe vedritori. Është sërish biblioteka kjo që na e bën të mundur, hapjen e këtyre sirtareve të re ëndrash. Unë jam krenare që jemi ndër ata persona që sot kremtojmë dhe jemi dëshmitar të një qind vjetori, dhe jam e bindur që në këtë tempull do të ruhen dhe do të vazhdojnë të përcillen vlera të përhershme dhe të pakohshme. Ju faleminderit dhe me urimin dhe me premtimin që të takohemi në Bibliotekën e Re Kombëtare. Faleminderit. Ka një tregim të shkrimtarit të famshëm Danilo Kish, ku një djalosh kërkon përmes shkrimeve të zbuloj jetën e djalit. Ku për 5 vite para tjetës, komentari thot plot nostalgji se do të jenë vitet më të bukura të jetës tij. Dhe kjo gjë më kujtua kur po përgatitesha për të ardhur këtu për të folur pikërisht për zbulimin e jetës të tjerëve dhe të të parëve tanë përmes shkrimeve që strehohen për 100 vjetësh në bibliotekën tonë kombëtare. Natyrisht që është një fatkeqësi më vete që në një moment kaq të rëndësishëm historik për bibliotekën kombëtare siç është ky vit, dhe kur premtimi i këtij 100 vjetori është një detyrim, por edhe një emocion i jashtëzakonshëm që mund të ushqehej ashtu si duhet përmes një zinxhiri të tërë aktivitetesh edhe një pjesëmarrje shumë më të gjerë të drejtë për drejtë. Koha e keqe në të cilën ky 100 vjetor ndodh na detyron të jemi shumë koprac në këtë kremtim, në aspektin e hapësirave, në aspektin e pjesëmarrjes, në aspektin e projektimit të një kalendari siç do të duhet të ishte. Megjithatë, është vërtet për të thënë faleminderit për zgjedhjen e bërë me këtë ekspozitë, që nuk është një nga ekspozitat e Qendrës për hapje dhe dialog këtu në Kryeministri, po është një dëshmi shumë e rrallë, faktike, e prekshme, e një historie shumë të gjatë, e cila kalon shumë e shumë shekuj dhe mishërohet në libra, mishërohet në tekste, në objekte që janë ruajtur në thellësitë e organizmit të bibliotekës kombëtare. Dhe shpresoj shumë që pavarësisht kufizimeve, miqtë apasionuar të librit të mund ta
vizitojnë këtë ekspozit, mund të përjetojnë këtë emocion veçantë, dhe të mund të marrin nga ky momenti që vjetorit një mbres që pa diskutim është e rallë. Natyrisht që do të kishte qënë vërtet shumë më bukur sikur ne të kishim mundësinë që këtë 100 vjetor ta kremtonim në godinën e bibliotekës së re kombëtare, që është një domosdoshmëri e kahershme tani më. Por fatkeqësisht projekti i nisur me shumë dëshirë dhe i futur në procesin e formësimit ti, mbase gaboj, po kam përshtypjen që edhe pse me mask duhet jetë Persida ajo që shoh në krahun tim djath, drejtoria e mëparshme, me cilën kemi punuar sistematikisht për ta futur në rrugë projektin, u desh të ndale nga tërmeti dhe mbetet i ndalur edhe sot, pasi rënojave tërmetit që duhen këthyër në shtëpi, në mira shtëpi, në mira apartamente, ju mbi vendosë edhe goditja e rëndë financiare e të gjithë për shkak të Covidit. Megjithatë, projekti e ka nisur rrugën e tij dhe un kam besim se do të shkoj deri në fund, edhe pse nuk mund ta them sot se kur. Por jo pa diskutim aq gjatë dhe aq vonë sa që është vonuar dhe im sot në rrugën e gjatë të kërkesës legjitime të gjitha atyre që janë të lidhur me librin, janë të lidhur me bibliotekën, për ta pasur bibliotekën e re kombëtare. Nga ana tjetër, dua që të them edhe tjetrën që pavarësisht se nuk kemi arritur ende të ndërtojmë godinën e bibliotekës së re kombëtare, jo pak është bërë për të ndryshuar një rrjedh shumë shqetësuese degradimi dhe rënimi të atij thesari të madh, të atij thesari të pazëvendësueshëm, të pa krahasueshëm me asnjë thesar tjetër të prekshëm drejt për drejt nga sytë, nga duart, të ndjeshëm fizikisht nga historia jonë. Dhe për fatë mirë, në është dhënë mundësia, më është dhënë mundësia që në krye të bibliotekës të kemi, të kishim dhe të kemi drejtorë që janë shumë të lidhur me librin dhe me fatin e librit në jetën e tyre. Dhe pa diskutim që me Persidën kemi hedhur hapa të rëndësishëm në ndalimin e procesit të degradimit dhe në fillimin e një procesi ripërtritës në gjithë elementet përbërës të jetës bibliotekës kombëtare, dhe me pirën që bujarisht e pranoi sfidën e drejtimit të bibliotekës në një moment kur mbase ishte duke bërë planet tjera dhe do të kishte dëshiruar të ormiste librat e tij, dhe hap pas hapi ajo që kemi si strukturë dhe si infrastrukturë ka filluar të
ripërtrihet dhe me fondin e hapur që e përmendi edhe Piro, do të hedhim një tjetër hap të rëndësishëm në këtë drejtim. Por, për te aspektit fizik të bibliotekës, të strukturave të saj fizike dhe të gjendjes fizike të librave, ajo çka ka qenë shumë e rëndësishme dhe çka përbën një rrugë paralele të pandashme tani me bibliotekën kombëtare ka qenë digitalizimi i një pasurie kaq të madhe dhe përmes digitalizimit mundësia për të aksesuar këtë pasuri në një rrugë tjetër të ndryshme nga ajo rruga tradicionale që gjithsesi mbetet e pazën sushme në atë që ofron dhe në atë që njerëzit përftojnë prej saj nga kontakti fizik me libri. Sigurisht që do të ishte fantastike, sigur ne të kishim mundur të realizonim në base do të ndodhë në pjesën e mbetur të vitit, nuk jam i informuar për këtë, atë konferencë të madhe që do duhej të vinte disa pika mbi i në raport me respektin dhe me detyrimin e madh që ju kemi atyre pa të cilët nuk do kishte ekzistuar bibliotekën kombëtare. Janë shumë, pa tjetër, por mbi të gjitha janë një plejad drejtorësh bibliotekës kombëtare, personajet tja zakonshëm në lojnë e tyre, personajet të ndryshëm, dhe nga njëherë shumë të ndryshëm nga njëri tjetri, po të kemi parasysh se bibliotekën kombëtare e kanë drejtuar edhe Lumo Skëndo, i Tat Frashi, edhe Zef Male, por që për teja tyre të tjereve që kanë bërë në jetën e tyre të pasur, ajo që kanë bërë bibliotekën kombëtare faktikisht është gjevahiri më i çmuar i kurorës aktivitetit të tyre publik. Dhe Piro përmendi disa që nga Mati Logoreci të Kart Gurakuqi, Sotir Kolea është një personazh që dhe unë e kam takuar vonë në ato kërkimet, ulumtimet dhe kuriozitetet për të zbuluar njerëz të çmuar të këtij vendi që për një mijë arsye kanë mbetur në hije apo në gjysmë hije, dhe aq më tepër njerëz si këta drejtorë bibliotekës kombëtare që sidoqoftë dhe për shkak të këtij misioni janë njerëz të gjysmë hijes në vetvete. Dhe emri Sotir Koleas është një emër jashtëzakonshëm për atë që përfaqëson në historinë e bibliotekës kombëtare. Dhe pa të, e tha dhe Piro, biblioteka kombëtare sot do të ishte shumë më e varfër. Ashtu si kundër edhe Alex Buda apo Haki Sërmili, për të mos lënë pa përmendur të tjerë, por me dëshirën për të mirë kuptuar në rast se nuk i përmend të gjithë. Dhe mjafton të përfiturosh që biblioteka ka nisur me 3.000 libra, 100 vjetë në parë. 3.000 libra mund të ishi fare mirë koleksioni njëri u të vetëm për nga sësia, dhe sot është 1.300.000. Po nuk janë 1.300.000 libra të shtuar duke grumbulluar prodhimet e këtyre 100 vjetëve. 1.300.000 ekzemplar të gjithë farë kohëve dhe të gjithë farë rrugëve të ndjekëra për të ardhur dhe për të mbledhur aty. Dhe fatmirësisht shumica e atyre objekteve të çmuara që ekspozohen sot për herë të parë janë pjesa dërmuese e botimeve para viteve 800. Them fatmirësisht për faktin se është një mundësi e arzakonshme
për t'i parë nga afër edhe për të ndjerë nga afër erën e kohës përmes erës librave. Pa diskutim që nuk më takon mua të bëj as historiku, as futje në të gjithë labirintin e autorëve, por mbase duhet ta përsërisë edhe unë atë që u prek pak në për reshta në për aforësit, dhe ta përsërisë konkretisht që në këtë ekspozit bashkë me sharin e Gjon Buzukut, tekstet e Bogdanit, Pjetër Budit, Deradës, Sami Frashrit, Dora Disljes, janë dhe doshkrime të disa prej figurave më të spikatura të lidhjes sonë kombëtare, Kristoforidit, Nolit, Gjeçovit, dhe për më tepër, Biblioteka Jonë Kombëtare ka një doshkrim original në arabisht të Aristotelit. Ashtu si kundër, ka plot botime të autorëve të lashësisë, të antikitetit, në gjuhën latine apo në gjuhën greke, dhe ashtu si kundër, ka edhe një mrekullit të tërë dorëshkrimesh orientale, në arabisht, në persisht, në osmanisht, disa prej tyre me një vlerë të jashtëzakonshme. Dhe nga ata që e njohin më mirë këtë organizëm të gjallë në mes të Tiranës, kam mësuar që thesari më i çmuar brenda thesarit të madh të Bibliotekës Kombëtare është koleksioni i antikuarëve dhe i inkunabulave. Janë vepra të jashtëzakonshme, të rralla, të shekujve 15-18, përfshirë edhe të gjitha veprat e para në gjuhën shqipe, si dhe veprat në latinisht të humanistëve shqiptar, që nga Marin Barleti tek Dimitër Frangu. Dhe libri më i vjetër i këtij koleksioni është një vepër e një pape, Papa Piu të dytë, botuar në Milano në vitin 1473. Një vepër me vlera të jashtëzakonshme për historinë tonë kombëtare, për më tepër, jo thjesht në vetvete, ku ndër të tjera flitet për mundësinë e pjesëmarrjes së Skënderbeut dhe të shqiptarëve bashkë me Skënderbeun në koalicionin e të krishterëve kundër osmanëve. Ekspozimi i këtij koleksioni kombëtar ka edhe plot vepra të tjera që nga botimi e enciklopedisë së Diderotit deri tek Rousseau apo deri tek Voltaire, Newtoni, Adam Smith. Këtu dua ta ndal këtë rendje që mund të ishte shumë e shumë më gjatë dhe dua ta mbyll pikërisht me revolucionin digital që ne kemi ndërmarrë në të gjithë gjatësinë frontit të përparimit dhe që ka përfshirë Bibliotekën Kombëtare, pikërisht në 100 vjetorin e saj, duke mundësuar që të vijë si thua në tokë ajo parajsa Borgesit që thoshte nëse ekziston me siguri është një bibliotekë. Dhe pa tjetër që ne do të mbështesim shumë fort këtë revolucion digital për Bibliotekën Kombëtare, sepse është një mundësi për ta hapur krejtësisht me të 1.300.000 dritaret atë godin, kudo që ajo të jetë, aty ku është, apo aty ku uroj dhe do të bëqmos që të ndërtohet. Dhe këshu, aksesi në këtë thesar do tjetë global,
nga të gjithë ata që janë të lindur këtu dhe që jo domosdoshmërisht jetojnë këtu, që mund të jetojnë në Europë, në Amerikë, në Australi, në Kinë, nga të gjithë ata që janë të lidhur me çka është krijuar, çka është shkruar këtu dhe që nuk janë domosdoshmërisht shqiptar, dhe patjetër edhe nga të gjithë fëmijët tanë që duke pasur këto dritare, do të mund të rriten ndryshe nga ne. Mua më kujtohet kur shkonim në bibliotekën kombëtare, ishim nxënës liceu artistik dhe ofroheshim për të bërë ndihmës pastrusit kur mbylli salla e madhe e leximit për lexuesit, që të merrim si një sanduiç dhe ta konsumonim në këmbë në një libër të ndaluar nga ato të artit asokohet të mallkuar edhe të rezervuar të impresionistëve apo të postimpresionistëve apo të kubistëve. Dhe ishte një emocion i jashtëzakonshëm, ishte një kontakt erotik me librin, që mbetej shumë thellë në mendje dhe në zemër si një moment intensiteti i jashtëzakonshëm emocional, dhe që mezi prisnim ta përsërisnim duke u rikthyer përsëri për të ofruar të sistemonim tavolinat, të pastronim dhe t'ia ulëtsonim atyre zonjave që duhet bënin pastrimin, duke pritur që dilte në një sanduiç tjetër nga sporteli dhe ne në pak minuta ta konsumonim me një uri të jashtëzakonshme. Natyrisht që ishte shumë i shpejt konsumi, por qenia ishte kaq shumë e përfshirë në atë konsum sa që funksiononte si një skaner digital që i mblidhte ato imazhe dhe i regjistronte në mënyrë shumë të detajuar. Ndërkohë që liria për ta pasur aty në çdo moment librin bën efektin e kundër, që s'po shkoj sot se kam një punë, do shkoj nesër, nesër nuk arrita dot, po do shkoj javën tjetër, dhe mundësia pas një penges për ta parë ose për ta lexuar e bën qenien më pak të interesuar në të gjithë qelizat e veta për të marrë nga libri gjithçka, aqsa ne arrim të merrim në ato fraksione minutash, ato fraksione kohe që faktikisht digitalizuan në trurin ton një pjesë të ati arti që ishte indaluar dhe që nuk mund të aksesoj. Dhe prandaj mendoj që dritaret, hapja e gjithë dritareve për t'i aksesuar thesaret e bibliotekës pa pasur nevojë për të bërë rrugë dhe atje dhe pa pasur justifikime për të shtyrë ditën e vajtjes, por duke pasur mundësinë për t'i ndjekur nga afër librat, shkrimet, imazhet në çdo orë, edhe pas mesnatë, edhe në të gdhirë, është një detyrim i madh dhe patjetër është një mundësi e re që do t'i ofrohet gjithë atyre që do të duan ta lidhin jetën me librin, edhe pse kjo është një dilemë e madhe të nesërmes nëse libri do arritë mbaj lidhur të gjithë djajtë që kanë dalë nga shishja tani më dhe lëvizin në eterin e rrjeteve sociale dhe të sanduiqeve sintetike, që nuk ngjajnë fare me ato sanduiqet tona që ishin gjithë jetë dhe me një ushqim jashtëzakonisht mirë për organizmin.
Shumë faleminderit Piro për këtë nismë. Shumë faleminderit të gjithë atyre që e mundësuan. Natyrisht bashkohem me ty në falënderimin për Thoma Frashërin, një figurë e harruar nga historia dhe kështu e mbetur mes nesh në formën e një të riu që i ri nuk është, e një të vjetri që i vjetur nuk është, një shpirt i vjetër që lëviz i veshur në mënyrë të papërshtatshme për kohën e konsumit edhe me të gjitha ato tekat edhe dekadencat e tij. Dhe shumë faleminderit gjithë juve që jeni këtu të pranishëm për ndarjen me ne të këtij momenti të veçantë dhe të trishtueshëm, sepse është trishtim që këtë moment ne ta kremtojmë si gjysëm fshehurazi, si gjysëm me hile, duke u përpjekur t'ia hedhim armikut padukshëm që mos qofte thënë tjetë edhe këtu në këtë sallë, duke kërkuar se kë do marri për të lexuar se si e ka përbërjen e organizmit ti. Shumë faleminderit. Se duke s'ka të rikë e aktivisht. E është gëberati. I dhibër kjo? Kështë kodik ortodoks.
Questa qui è persona interessante, di sicuro fai famiglia se ne potete. Kjo është kodiku dhe rapit. Kjo është kodiku dhe rapit. Si me ndonë të gjerojnë? Në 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 Kjo është pseudonim, Shvarci Zi, dhe përdojnë në Gjernet, dhe jam disa libra të përgjusën në Francesë. Kjo është të Diderojt, të poshë. Kjo është vepra e Diderojt, në që këtë dhjetë famshme, të të gërëmë në Gjernet. Në dhe bubën në bërë? Kjo është ka kuruar? A i? A i është? A i është? A i është? A dhe i kemi që si... Fantastic.
është rendërtimi Kosnanapojës para kushtimit të urë. Dhe ta, ka përësisht, gjithë shka, edhe të, këta gjithë shumë, është një libër të edhe dhe grejtë një shkri, dhe sa pime, dhe disa në si skurë e kamë. Se në ngesa fotografisë, këta libra më plëpë me gravura, me Këto janë aktivitet i direkta. Këto është stema e shqiptarëve, e stëriotët, këto e duke gjimë, që duke gjimë pas ka një rria dhe shumë të madhe, që sa për e me ka, që në qëtë rësishë, këtu është familje të stëriotëve me emra që se keni vijuar të Gjolande, që shkohë të të Thank you.